pasioni i ti për të kryuar vepra artistike ishte qysh nga fëmiria. Plastelina ishte teknika e parë që përdori 27-vjeçari Andem Bakia nga Gjakova. Si vogël, ma shumë këm punu forma të realitetit, si lojet kafshve, format të ndryshme të proporcioneve të njerëzve. Mas një kohë, kur ka evolu stili punës tam, ju mundu mi qitë karaktere që janë vetëm në fantazin teme, po normal gjithmonë të bazuën forma reale, po të egzagjerume. Kum fillu prej moshës 4 vjetë që më punu me plastilin, kur ju më dalën në fakultet, këm kaluën mellë, në argjilë. Imaginata është ajo që nxit të krijojë skulptura të ndryshme. Ka raste që shani ondër, edhe pri ondrës inspirona, mundona me vjedh detaje, forma, emocione pi qase i ondrës. Miksoj me diçka që e ndjej për momentin, edhe gjitha këto mundona me gjujtën punim. Bakia tha se punimet nga argjila janë pak të kërkuara në Kosovë. Për kaona biznisit me art në Kosovë, jena tënë të informun që nuk ka shumë kërkesa. Edhe normalisht edhe mu më ka përfshi qëja që nuk ka shumë kërkesa. Çmimi zakonisht është si pas ndjesis teme që ju kumë gjujt në punim. Mundona mi bo çdo formë, çdo kërkes prapë stil temin, po të bazuën çka është tema. Në momentet ma të bukrat që mujnë më konë për mu gjatë ditës. Në mesin e shumë skulpturave zën vend edhe portretet e prindërve. Këtu e ku mbo mamen për ditëlindje është portret i mames. Këtu e ku mbo babin, po e ku mbo në stil temin. E këmë bo bish. Disa karakteristika që e kalzojnë që është babi, është durt që i manën bel, kapuqin, edhe disa detajet ftyrës që e përngjajnë me ftyrën e babit. Përveç skulpturave të ndryshme, ajo rrallëherë krijon edhe portrete të ndryshme në bluza. Tha se ka në plan të krijojë një projekt me skulptura nga argjila që i dedikohet luftës së fundit në Kosovë.